është një ajet në Kur'an dhe zër, në surën e Mbija, edhe në surën Rum, se nuk vëvej, në surën Mbija. Allahu Gjellë thot, a nuk e shohin njerëzit se ne usul arda min atrafiha, ne e këputim e krasitim tokën prej cepave, prej skajeve. Pin qosh e mledhma. Pi për jashtë do këtë sikur kur e mledh dishka. Abdullah ibn Abbas i ka thonë, a e dini këta jetë? Shkëllë dhe shka të më thonë, sahabja me të shpegu. Disa ulema, shprejnë kështu dhe zë. Mësë me ne për shpegu e, Abdullah ibn Abbas i këta jetë, vallaj së një këshmira në fije, shka të thonë? Që, a e kuptonë në gjusisht? Më na e dim se toka nuk zvëglohet. A e di thotë toka zvëglohet. Qka thotë? Thotë Abdullah ibn Abbas i, kjo është shtridhja e pengambarve dhe pengamberi tonë sallallahu alajhi wasallam në tokë. Nuk ka perandor, vetëm se çat tokë shaka pas ai i takon Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. A ka sot tokë në dunjë vëzër që s'ka shkel emri Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, edhe prania e emrit të atij është aty. I bën problem ai. Po. Shiko bota sot mundohet me thon këta e kena problem, atë kena problem, po normal, problem ditësor, tretësor. Problemi më i madh është ata vetë thon. Cila është për komoditetin atyre? Islami Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Islami Muhammed alayhi salatu wasalam. Apo Rabi ibn Amir, kur ka shku te Rustemi te ai persianëve, i ka thon kush je ti? Ka thon i ptathan Allah. Allahu na ka thon emrin. Jo, Allahu na ka thon se jam i thari Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ka thon çka me bë? Ka thon linukhrij al ibad min ibadati al ibad ila ibadati rabb al ibad. Na ka thon Zoti me hek njerzit, me liru njerzit pri robnijës njerëzve, në robnijën e Zotit njerëzve. Rëzimia islamit. Nuk ka vend tokë që s'ka shkel emri Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas ka thotë, që ke mbledh mja tokës, shka? Apo, ku ka shku e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Ka thotë, ti? Që shiki punë me mua? A mbranon, së mbranon? Së pranoj, në ke emi a toka. Se, mund ka që Zotit tokës. Kini pa kur të ndikush me letër. Thotë, që dilë piksaj toke? Thotë, kuj... Komuna më ka qua. Po para me në njëri thot, a, komuna shu, Allah. Ja, me letër, me legjë, Allah, zyrtarisht, apo. E blenë, komunën, njëri e ka paret, kejti blenë, apo. Po ma me sëmë dhe zë shfar roli ka pas. Shiko njëse sa ignorant janë. Thot, a, si të vene komuna, o sot, Allah, dërgjav nuk janë, zyrtare, pi shtetit, kejti. E Rabbul Ibad, Zoti Botrava, a, ka pun me njerëzja, jo? A, e ka qu Muhammedin, sallasellem. Ka thonë, kejti njerëzit e kanë obligin me të bin tije. Apo, ka thonë sallallahu alajhi wasallam, umirtu an uqatil an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Apo, jam urdhëruar që unë të shtyjem, të luftoj me njerëz që ata të dëshmojnë se unë jam, se Allahu xhelal është ai i cili meriton më adhuru dhe unë jam i dërguari i tij. Andaj, nënkusu min atrafia. Çka është nënkusu min atrafia? Toka e tij i del pron Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Ose, kë nuk ka hajgare. Çdo tokë që kanë sot nëpër botën islamit. Këto janë kombet islamit. Denin kin, nindi, që janë konë të islamë, dhe janë kitë pavesimtare janë konë. Irani komplet, Afganistani komplet, ato Kazikistani komplet në atana. Istanbuli, apo, Istanbuli, pjesa ma e koglavitur, ku që ka morë ata? Musliman dhe kanë morë. Që kanë menu kur që kjo, ato kanë thonë, adi shka në timoris të teo ka si shkretina, ama këtu kur së në vinë. Ha? Sot e kujna? E muslimanve. E kjo shka hashtë, apo dhe e nevojës, a e kuptu ta jetin? Allahu ja shtrin tokën pejgamberit, jam leh. Sigur kur e mbledh letrën. Çka ket për ty? Pse? Se ka thënë pejgamberi, se në nai kërkosh.